Viti që po lëm nga pas nuk ka qenë një vit i lehtë për shoqërinë shqiptare. Në Durrës, qytetin që u prek më së shumti nga tërmeti i vitit 2019, pasojat e lëkundjes së tokës ndihen ende, ndërkohë që mijëra familje u përballen me mjaft vështirësi me pandeminë e COVID-19. Gjatorëve të fundit të vitit 2021 gjithsesi li bën bilancet dhe shpreson se viti që do të vi të jetë më i mirë. Të pyetur nga Adria Net se çfarë presin nga viti i ri, qytetarët ursak shprehen se ajo që kërkojnë është shëndeti, paqja dhe harmonia. Ata shprehen se gjëra thjesht të shkojnë më mirë në familje e shoqëri, duke mos fshehur zhgënjimin nga qeveritarët. Presim gjithë mirë, presim me nën çfarë. Inshallah o Zoti i madh na ikën këto korona dhe këto. Fukara luku madh. Inshallah atë presim ne popullin shkret. Inshallah ardh ditë më të mira për ne inshallah. Dorë të Zotit kemi, se qeveritarës kemi në menan, ku ka janë bërë, se cili për vete. Shalë Zotit bënë më mirë. Ki vit të më shëndet, 20 tjenë më të qetë, situatat të regulohet, ka shtu, pa që harmoni. Shpresa është e madhe, po, ajtë, ne kemi marë atë rrugën tonë, po për brezin e ri. E mira ashtu është, po me situatën që jetojmë, shumë e vështirë është. Shpresoj për më të mirën. Inshallah o Zot, larg Covidi, pandemia, dhe njerëzit jenë më pas stresë, më të lumtur, më në harmoni me njëri tjetrin pak. Të moshuarët të rinj, femra apo meshkuj, qytetarët bashkohen me një dëshirë me sytë nga viti 2022, me shpresën se do të jetë një vit më i mbar, ndaj nuk na mbetet gjë tjetër veç se të urojmë që të jetë i tillë.